Allahu subhanahu wa ta'ala në ka qortu. Dhe në ka tërhek vëmendjen, që me pas kujdes mos me e kundështu fjallën dhe urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nga se kjo është rrezik për imanin ton, nga se kjo është rrezik për besimin ton. Thëtë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kuranin Kerim, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ, let ken kujdes ata të cilët e kundështojnë urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, an tusibahum fitna, se mos do i godet ata ndonjë fitne, mos do i godet ata ndonjë sprov, au yusibahum adhabun alim, apo ti godet ata ndonjë dënim i dhëmshëm. E që dietart kur kanë fol për fjalën fitnek në këtë ajet, ka thonë let kan kujdes ata të cilët e kundështojnë urdhën e Allahut subhanahu wa taala, se mos po bien në kufër ose mos po bien në shirk. Fitnë në këtë ajet kanë thonë ka për qëllim Allahu shirkun, dhe më thonë nga se Allahu subhanahu wa taala na ka tërhek vëmendjen që mos ta them urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por ti bindemi urdhët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ashtu siç i bindemi urdhët e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu subhanahu wa taala e ka kushtëzu që ti bindemi urdhët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ashtu siç i bindemi urdhët e Allahut subhanahu wa taala. E ku janë sot muslimanët në bindjen ndaj urdhave të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Sa muslimanë të cilët sot pretendojnë se e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam e kanë lënë anash sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për gjithë ata të cilët mendojnë dhe pretendojnë se e dojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke bën festa të improvisuara, duke bën festa jo reale, duke vestu ditë lindjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kurse në anën tjetër nga mëngjesi dhe në mbrëmje e kundërshtojnë urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë let kan kujdes në këtë ajet, nga se Allahu subhanahu wa taala po thot fal yahdharu alladhina yukhalifuna an amri, le kan kujdes ata të cilët e thyen urdhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.